Mirë, Jori, je gati tani si një Merlin Monroe brune. Faleminderit. Unë do futim që këtej, edhe ti zëri. Skena është për Jorin. I prefer a man who lives and gives expensive joy. A kiss on the hand may be quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but it won't pay the rattle on your humble flat or help you at Vazhdoni me pak më, pse ka qenë shkurtër? Kjo ishte një mini performancë. Thjesht për i këtë keni bërë prova ti? Po.